Kur lexova statusin Xheni, në fillim mendova për të vërtetën se ndonjëra prej jush mundet të ishte pra kur kishe shkruar për familja thash mos ndonjëra prej jush ishte në pritje të ëmbël. Pastaj kur e lexova më në fund deri në fund e kuptova që ishte për të dhënë mesazhin. Ka ndonjë plan pavarësisht duke qenë se po e marr shkas, pavarësisht se nuk i njihet, nuk pra ligjërisht nuk ende nuk është e plotësuar në këtë kuadër. Por nga ana tjetër, Eda për shembull me Albën e kanë marrë, e kanë bërë si hap. Po me Steje dhe Livia s'ka ndonjë bisedë të tillë apo? Flori, se ne kemi dhe moshën fikse tani 37-2, edhe po e kemi diskutuar këtë gjë. Plus duke parë gocat mrekullueshme të DZ-t Albën, dhe ti e di se ti i ke pasur në emision. Na frymzoi pak si gjë dhe na nxiti këtë dëshirën akoma më shumë. Gjithsesi, duke qenë se ne jemi aktivistë dhe bëjmë një jetë shumë të ngarkuar gjatë gjithë kohës, mendojmë disa herë, po gjithashtu mendojmë edhe faktin që nuk e di nëse do isha gati për momentin të përballoja një tjetër sfidë kaq të madhe. Jo të bëhem nën, të përballoj prap sfidën dhe ankthin e sigurisë familjes tonë, po flas edhe për siguri fizike në këtë rast. Unë prandaj them Eda me Albën janë pafund guximshme dhe frymëzuese për atë që kanë bërë, se të dalësh publikisht si familje në një vend si Shqipëria. Un kam 15 vite në aktivizëm dhe un kur udhtoj jashtë Tiranë, kur hy në një lokal, bëj një vlerësim të situatës, çfarë risku mund të ketë për mua si personazh publik në atë qytet ose në atë vend. Imagjino pastaj ti vendosësh dhe pjesën e pasurit të një fëmie. Do të kishte qenë më lehtë, një komunitet më i lehtë, më i pranueshëm. Sot do të kishim folur ndryshe bash, pra ti do të ishe në një tjetër... Po, sta tjetër. Po, do në të me sinceritet, flasë shumë hapur dhe shumë me sinceritet për këtë temë. Mendoj që nëse do kishte më tepër mbrojtje dhe siguri për jetën e personave LGBT në këtë vënd dhe më shumë të drejta ligjore për personat LGBT, sigurisht që ta një do ishim me një fëmijë, as nuk do ishim duke diskutuar për këtë çështje.